Minutat Merri kanë përjetuar në det të hapur 12 persona që kanë rrezikuar jetën pasi mjetet e tyre kanë pësuar defekt dhe janë përplasur me shkëmbit. Njëri nga mjetet lëndruese me 8 pasagjer, 3 prej të cilëve të mitur, pësoi defekt në mes të detit në Vilum të Velipojës, ndërsa mjeti tjetër lëndrues me 4 pasagjerë përplas me gurët dhe rrezikoi të fundosej në turrës. Policia shtetit bën me dije se shërbimet e policisë kufitare në Shëngjin dhe ato të Velipojës pas njoftimit nga një shtetas se mjeti lëndrues Skaf me të cilin ai po lëndronte bashkë me 7 shtetas të tjerë kishte pësuar defekt në plazhin e Vilunit dhe kishte të pamundur të dilte në breg të detit, kanë shkuar menjëherë në adresën e dhënë me një mjet lëndrues të policisë kufitare. Brenda disa minutash, shërbimet e policisë kufitare kanë lokalizuar mjetin lëndrues Skaf që kishte pësuar defekt në mes të detit dhe kanë nxjerrë në breg të detit. 8 pasagjerë të këtij mjeti lëndrues, 3 prej të cilëve ishin të mitur. Gjithashtu, shërbimet e policisë kufitare në Durrës kanë marrë njoftimin se një tjetër mjet lëndrues Skaf me 4 pasagjerë ishte përplasur me disa gurë në vendin e quajtur Bishti i Pallës dhe rrezikoi të fundosej pasi kishte futur ujë. Menjëherë pas njoftimit në adresën e dhënë kanë shkuar shërbimet e policisë kufitare bashkë me një mjet lëndrues të policisë, kanë lokalizuar mjetin lëndrues që po rrezikonte të fundosej dhe kanë ndërhyrë menjëherë duke nxjerrë në breg me mjetin lëndrues të policisë kufitare 4 pasagjerët. Të gjithë pasagjerët e dy mjeteve lëndruese Skafe ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore. Ata kanë fendruar shërbimet e policisë për gatishmërinë dhe ndihmën ofruar në ato momente rreziku. Shërbimet e policisë kufitare ftojnë çdo qytetar dhe pushues që gjendet në nevojë dhe në rrezik që lidhet me detyrat funksionale të policisë së shtetit të kërkojnë ndihmë dhe ndërhyrja nga shërbimet e specializuara për secilin rast do të jetë më e njëhershme, thuhet në deklaratën e policisë.